unën e Prishtinës dhe qysh mund një inspektor ose dy inspektor me kry. Pra, problemi nuk është veç të ligjet, po sa është problemi të institucionet të zbatuzën këtë rast, bikqyrëse në këtë rast të inspektorati i punës, i cili nuk e krymë punën e vetë si gjithdojtë. Edhe fatkesisht në vazhdimësi e kemi pas këtë të lashe. Edhe këtu masnej është aja që sindikatat me drejt i kërkojnë kryeministrit, me drejt kërkojnë përmirësu kushtet e punës, po nëse inspektorati nuk e krymë punën e vetë, nëse përveç evidencave që i majnë numërin e njerëzve që kanë humbë jetën në vend punisht ose në vendin e tyre të punës, nuk rrisin numërin e kontrollave, nuk rrisin dënimet ndaj bizneseve, po bashkëpunojnë me bizneset dhe shpesh herë janë njerëzit e parë që korruptohen, njerëzit e parë, po flasë për inspektorët, njerëzit e parë që i ndryshojnë deklaratat e prej venit të ngjarjes. Kemi pas raste e raste që kemi raportu për vdekje në vendin e punës, kur fajtor është tentu më mbajt viktima ose familja e viktimës, veç për mësme dënu një pronar të biznesit. Dhe pastaj nëse eventualisht përfundoj në gjykat këto raste, zvariten me vitet të tëra, që pastaj në një form dikon që pala e akuzuar të marë dënim shumë të ullit, apo edhe gjobë si pas disa të dhënave që i kam nga 463 lënd zek në gjykata themelore, vetëm 88 prej tyre janë zgjidhur. Është një rast që kolegu Agon Sinonaj ka shkru në media, kur një viktim, do thot, e këtune rasteve, ka familjarët e të në, do thot, nuk ka pas kush mi marë mas nej kompenzimin, deri sa në fund ka vendos gjykata. Pra, qaqë shumë zvaritën, qaqë shumë merë ku kompenzimi i damit që ndodhë përmes, kur shkohë përmes gjykatës, sa që familjarët, përveç dhimbjes që kanë, dhëtë me përjetu edhe këtë torturën me shku në proceset të gjata dhe mësë me mujtë mikzu që të pak dëmsh problem që ju takën. Pra, është një proces i komplikun që lëmshëm, fillimisht për inspektorve në vendin e ngjarjes, masanej prej prokurorve edhe gjykatësve që gjithëherë janë në anën e të fortit, gjithëherë dalin në anën e pundonësit e asë njëherë në anën e punëtorit edhe viktimës në këtë rrasë. Nuk ka ma të mërshme se sa me të vdik një punëtor në vendin e punës edhe pronari me arogancë më mundu me ndryshu deklaratën ose me ndryshu edhe mi bindë masje edhe punëtorit e tjerë që me dëshmu në favor të pronarit për shak të reziko që mundu me humë vendin e punës. Kështu ka ndohë, dhe që po këtejna në fillim të Jusuf Azemi, Jusuf Azemi ka evidencë këto, dhe t'i ka të gjitha këto raste, i ka deklaratat e punëtorve, deklaratat e të ndryshune të punëtorve që kanë përfundu në gjykatë edhe nuk është bërë kurrgjo asnjëherë. E për këta unë nuk kam shpresë që sindikata mundët me bani diçka. I kemi zekë edhe disa minuta për të biseduar, por në vazhdim do të shohim vetëm një intervist të shkurtër që kolegje Sara Shehu e ka bërë me Ertan Simitçi nga komuna e Prizrenit, respektivisht kryetar i komitetit për komunitete në këtë komun. Do të shohim intervistën dhe këthejemi prapë me biseden.